أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش مت مشروسي فلندري مت تكن بتم الله فشكاو فاشا بكيني الله چوشن مت دربور نتي محمد عليه الصلاة والسلام بفاميليا نتي تباستر لتندروار دم بتجير أتا چندیکن در پاسن روم نتي دي نتي تنجوكيمي. Vlezër të dashur, jemi tek ajeti i 13 i surës Hujurat dhe e kemi përmendur shpesh që kjo është një sure e madhe në të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala i edukon besimtarët me edukatën më të mirë dhe i udhëzon ata, i drejton që t'i bindën fjallës ati dhe t'i largohen disa veseve të cilat nuk i takojnë besimtarit. Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë surët madhe thot innama al-mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum, me të vërtet besimtarët janë vlezër, prandaj rregullojini punët, pajtoni midis besimtarëve. Pra vendosi një rregull të përgjithshëm që besimtarët i bashkon një temë që është vllazëria. Pastaj në dy ajete të mëvonshme thot dhe tregon për besimtarët çfarë janë ato pika të cilat e prishin këtë vllazëri dhe i urdhëron që të largohen prej tyre, duke thënë ja yuhelladina amanu la yasfar qawmun min qawm, o ju që keni besuar mos tallet në njëri për jush me tjetrin, sa askush nuk është më i mirë. Askushi nuk është më i mirë, pra nuk lejohet tallja dhe përulja. Wala tanizu anfusakum, pak më poshtë në linjë të ajetit thotë dhe mos e injoroni njëri tjetrin. Dhe mos i jepni emërtime njëri tjetrit. Mos më emërtu me emërtime të këqija, me emërtime të liga, me emërtime të kota, me emërtime fyse. Dhe thotë Allahu bi eselismul fusuku ba'de iman, ai i cili merret dhe bën vepra të tilla, fillon tallet, injoron dhe emërtime besimtarve, atij i takon emri fasit. Emri fasit, dhe sa emri i keq është i futet besimtarit mas besimit, mas i është bo musliman, edhe të emërtohet me një emërtim të tillë fasit, do të thonë njëri i prish, njëri i ulët, njëri kundërshtues i rregullave të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ma jet Kurani, pra i cili i bën këto vepra, i takon ky emër. Edhe mjafton për emër të lig, për emër të keq. Pastaj në ajetin vijues thot Allahu subhanahu wa ta'ala ja ayyuhalladhina amanu jtanibu katiran min adh-dhann, largojuni dyshimin, largojuni gjërat që janë në dyshje, largojuni mendimin të keq për besimtarin, e në qovë se dikushi me ndonë kesh për besimtarin ose është në dushim, thot, vëla të gjësesu dhe mos gjurmoni, mos piononi, mos u mundoni që ju të siguroheni për atë që qarë kishi të dushim, pra mos piononi, mos gjurmoni të metat e tjetërit, e në qovë se gjurmon, prap Allahu subhanahu wa ta'ala ndalën robin që dëboj edhe një hap tjetër të kesh, çfarë thot? Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, dhe mos bëgjite, mos rrit duke e përfol. Pra, nëse mendon keq, mos shko me u siguru, mos e gjurmo këtë keqe, e në qofë se e gjurmo, mos
Boga që të bësh gibet. Mos bëj gabim që të bësh gibet dhe ta përgojosh vllahën tënd musliman për atë mend që ti ndoshta e ke zbuluar. Edhe tham që gibeti, sipas shpjegimit të profetit sallallahu alaihi wasallam, është me përfol vllahën musliman, vllahën tënd me atë që ai e ka. Se në qovë se nuk e ka atë për të cilën ti e përfol, atëherë ti ke shpirt me të. Ke bo akoma dhe hajgjë nëfë më të keqë. Ke bo akoma një gjunat më të keqë. Pastaj, Allahu subhanahu wa ta'ala, mbasi në ndaloj neve dhe në i tregoj neve ato gjunahe, ato të liga dhe cilat e prilëshim vazërin, vjen dhe për sërin a fol neve për vazërin, po në një kontekst pak më të gjënë. Thot, ja e juhën nas, inna khalaknakum min dhekarim wa untha. O ju njerës, ju kemi kriju prej një babe dhe nane, prej një burri dhe gruja, prej ademit dhe havas, nanës së gjithë njerëzimit. Pra këtu barazohen të gjithë njerëzimit. Ke kjo pikë barazohet i gjithë njerëzimit. Prandaj profeti sallallahu alejhi dhe sellem kur kaloi xhenazja një jehudi, një hebrej, u ngrit në kohë, respekt jo për xhifutin, jo për jehudin, por për këtë njeri. Pra këtu nalohet zullumi, nalohet padrejtësia ja të gjithë i saj. Edhe i dashmion sallallahu alejhi dhe sellem kur dërgoi muallin në Yemen, prej këshillave që i dha, ki kujdes nga duaja ati që i bëhet padrejtësi. Edhe nuk ishin besimtar, nuk ishin musliman, ishte prej tyre hebrejt, ishte prej tyre krishterë, edhe i thot muadhin kujdes se i bën, se bën gabim, edhe i bën zullum në njërit prej tyre, edhe të bën dua për, i bën dua Allahu për këtë zullum që i ke bëhet dhe e gjenë prej Allahu, pra ruju duaja, duas zullumqarit. Kur zullumi dhe padrejtësia, mos barazia, ose mos vendosja e drejtësis midis muslimanit dhe jo muslimanit, e si do tjetë kjo drejtësi, kjo barazi me muslimanit, do tjetë akoma më shumë. Po, vjen kjo çështja fetare, po, ne kemi vëlezër, ne kemi persona të cilët i ndihmojnë, i duam shumë, ato që hynë ke termi i islamit. Të tjera, jemi të urdhëruar që ne të jemi të drejtë ndaj tyre dhe mos të cënohemi. Transmetohet se shkaku i zbritjes së këtij ajeti është se profeti sallallahu alaihi wasallam urdhëron një person nga sahabët që të shkojë të martohet një fis, dhe ata vinë dhe i thonë profetit sallallahu alaihi wasallam, "A si ne ta martojmë atë, t'i japim nusa atij, t'i japim një vajzë për vajzat tona, kur ai ka qenë deri dje ka qenë sklav kene, e shifshin si për ullje." Dhe zbriti Allahu subhanahu wa ta'ala këta jetë që me i tërbuqet, ju të gjithë jeni bitë ademit. Jeni kriju prej ademit dhe havasë. Pra nuk ka dalit. Dhe pastaj thot, në një rast tjetër, që e përmenëm në fillimin e surës, njëri ka sahabët nuk një gjonë të mirë dhe për heri liroshin venin. Kur profeti sallallahu alejhi dhe sellem u matën në mësim nga këshill. Dhe i ditë për ditësh ai afrohet dhe gjen ke vendi ku ulte zakonisht gjen një person. I thot atij me u largu dhe ai largohet dhe ulet mbrapa atij. Mi po thot i fjalë. A kush je ti? Filoni biri filonës e injoron me këtë fjalë. E injoron me këtë fjalë. Dhe zbret Allahu subhanahu wa taala këtë ajet që më i treguaj që prit se edhe ti nuk je më i lartë se ai. Pra me vu parazi, me vu drejtësi. Pra nuk askushi mos ta konsideroj vene dotën e ti, më mirë se tjetëri. Në vlezër e gjejmë shpeshkën, kur noshta mund të gjesh që ai që është nga qyteti ti njëroj atë që është nga fshati, ta shohi veten e ti ta konsideroj më të mirë se sa ai që është nga fshati, ose e kundërta, veriu me jugun e jugun me veriu. Jo vlezër, inna khalaknakum min dhakarin wa untha, Allahu na ka kriju të gjithë neve, prej një mashkulli dhe prej një femre, prej ademit dhe havas, nënës së njerëzimit. Pra ne vlezëm, duhet që me pas kujdes ke kjo pikë, duhet që askushi mos ta lavdëroj dhe mos ta shikoj veten e ti më lartë se të tjerë.
Gjithashtu tregohet edhe një histori tjetër që ka ndodhur në kohën kur ka shkuar profeti sallallahu alajhi wasallam me çmimin në Mekën dhe urdhëroi Bilalin të hypë në qafë me thirrëzonin dhe fillon duke thonë ca nga paria e Mekës. Njëri prej tyre tha: "A nuk gjeti Muhamedi ndaj korp mozise ky që më hyp si për qafës edhe me thirrëzonin?" E njohun Bilalin radhiyallahu anhu. Edhe i thiri profeti sallallahu alajhi wasallam u siguru për fjalën që ka thonë dhe u tërhoqi vëmendje, u tërhoqi vëretje në këtë ajet të cilin e ka zbritur Allahu subhanahu wa taala. Profeti sallallahu alajhi wasallam në haxhin e lamtumirës mbajti një hutbë, një ligjërat, një fjalim duke qëndruar mbi dëvend e tij dhe tha: يا أيها الناس إن الله قد أذهب عنكم عيبة الجاهلية الله سبحانه وتعالى يكالرهو يكالرهو يوفى غاية تبريمي ذي نريمي كي يوه بوشت نقوهن إن رانسس وتعاظمها بآبائها فالناس رجلان رجل بكم تقي كريم على الله وفاجر شقي هين على الله ذا الله سبحانه وتعالى إكابون يرزد يلويش إني جاش i binqën, i ndërum të këllohu subhanahu wa ta'ala dhe një person i cili është i ullët dhe i keqë të këllohu subhanahu wa ta'ala edhe të gjithë njerëzit janë bita Ademit dhe Allahu Ademin e ka kriju prej balte dhe lezon ajetin e Kur'anit ja e juhën nasu inna khalaknakum min dhekërim wa mutha neve ju kemi kriju juve prej një mashkulli dhe prej një femre. Gjithashtu në shumë hadithe, profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmend duke u tregu sahabeve që nuk ka dallim midis bardhit me kuqin as midis kuqit me dzillin, vetëm se dallimi me çfarë bëhet, plotësimi i ajetit inna akramakum 'indallahi atqakum. Porse më i nderuar tek Allahu subhanahu wa ta'ala është ai më i devotshmi për jush. Pra, e ka bo dallimin Allahu subhanahu wa ta'ala midis njerëzve, jo si pas fisit dhe tarefit, jo si pas familjes dhe me qenë një familja aristokrate, por se e ka bo dallimin midis të gjithë njerëzve në përmjet dhe voqëmëris dhe frikës së tyre dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا يكني بو يوم فيس ذا كومبه që të njihemi midis njëri tjetrit, të dallohemi, të dallohet shqiptari nga greku, arabi nga jo arabi, rusi nga tjetri, të dallohen njerëzit midis njëri tjetrit dhe kjo është një larmi e madhe që ka bëu Allahu subhanahu wa taala në tokë. Pra ndaj kanë thonë dhe djetarët në bazë edhe të njësa haditeve nga profeti sallallahu alaihi wasallam që nuk lejohet që robi të identifikohet me një komësi tjetër nga komësia që aji është, si me thonë, je shqiptarën me shku me thonë që unë jam kështu, jam grek, jam italian. Jo, kjo nuk lejohet, po e mbushten edhe i qikretin. As nuk i lejohet robit që me dalë nga fisi vetë, me njëru fisin e vetë. E më thonë, jenë nga fisi nele, dhe për shemë dhe thuti, unë jam nga fisi filan. Jo, edhe këtu del edhe ajo që edhe femra, kur martohet, shqyqyrë zotit që këtu në Shqipëri është me të drejtë për zjedhje, duhet që të majë atë bëjemër që ka prej babës vetë, sa atë njef për babë, atë familje ka, ajo s'ka lindë nga familje burit, që duhet mori emrin e burit vetë. Porse, ajo është filonja, e bira filonit, nga fisi, nela, nga fisi, meta, nga fisi, këshu nga fisi është, pra, ka atë familjen e vetë, familjen e babës vetë, dhe duhet maj emrin, duhet maj bje emrin e babës vetë, duhet maj bje emrin e babës vetë. Gjithashtu, kanë kuptu djetarët prej këti ajeti, se njeriu, kur kryohet, kryesa njeriu në parku në nonës, kryohet prej mashkull dhe femrës, prej sekrecion të mashkullit dhe të femrës, të dyja bash e formojnë njeriu, se deri vonë shkencëtarët ishin më dyshe, deri sa ranë dakord që, po, ato kryohen nga të dyja palët,
e ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala me kohë. Min dhekerin, wa untha, ju kemi kriju juve prej mashkullit dhe femrës. Pra prej të dyve, bashkon të dyja që krijohet njeriu, edhe nuk është e njënit apo e tjetrit, por se janë lëndjet e të dy të mashkullit edhe të femrës. Transmetohet në imam të mirëju, se i dashnijam sallallahu aleyhi wasallam, ka thënë, ta'allemu minë nësabiku me të sëllu në bihi arhamaku, mësoni prej shkencës së rjedhjes, dhe me thonë këto që meren me njohin e familjes, ose eruin atë të familjes, rjedhën e familjes, thotë në mënyrë që ju ta njihni dhe t'i dini njën i tjetërin që të runi lidhjet farefisnore, të runi lidhjet familjare, sepse ajo e shton dashurin një dizveti, e shton pasurin, edhe i runë robin, i runë robin, atë fisin, i runë robin, atë emrin e vetë. Gjithashtu transmetohet nga Abu Huraira se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Në vit të jetit thot Allahu, inna akramakum 'inda Allahi taqakum." Më i nderuami tek Allahu subhanahu wa taala është ai më i nderuami. Prandaj thotë dashnia, "Inna Allaha la yanzu ila suwarikum wa amwalikum." Allahu nuk shikon ke pamja jote, as të pasunia jote, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, por se shikon tek zemra dhe puna juaj. Pra, aty duket robi kush është më i mirë. Mos të tërrej nga i herë mendja se ti mund të shohësh një gabimtar, mund të shohësh një gjunahqar, se noshta ai ka një punë të mirë që ne nuk e shohim, ka një vepër të mirë ke zemra e tij, në të cilën Allahu subhanahu wa taala i fal atij gjunahat. E mund të shikosh dikë që në pamjen e jashtme mund të jetë i mirë, në pamjen e jashtme mund të jetë i devotshëm, por se Allahu subhanahu wa taala din prej veprave të tij çka ja shfuqizojnë atij se vapet. Pra dikush mund punoj mirë, mirë po ka i difekt në zemër, për shkak të kësaj i fshihen se vapet, i fshihen atij punët e mira. A nuk ishin në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam që sahabët thanë për një person të cilin e kanë duke luftu shumë ashpër me armikun, edhe thanë për gëzimet e mishdat e ati gjendetin se ka vra, ka luftu shumë, thotë. I thotë profetit sallallahu alaihi wasallam, jo, a ishë për i banorëve të zjarin, dhe kur shkune kur e panë, panë që a e kishtë qenë pragos, edhe ngullë shpatën në tokë, dhe nga që siguroj do të dhimbjen, edhe vrau vetën. Pra ne nuk e dim se si e kemi fundin, prandaj dhe nuk duhet që ne të folim. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, i thot Abu Dherrit, "Undhur fa inna ka lasta bi khayrin min ahmara wala aswad illa an tufaddilahu bi taqwa Allah." Shiko se ti nuk je më i mirë se sa një zezak ose se ai tjetër, vetëm në qoftë se ti do të jesh më i mirë sa ai në devotshmërinë tënde ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra a i cili mundohet me i thonë atributeve të sti, dhije një se ka kundushtu fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala, ku thotë, fela të zekku e në fusekun, dhe mos i pastroni vetët tuja, mos thoni për vetët tuja që unë jam i mirë, jam qu, jam ashtu, në asim e nërë. Pse? Hua a'lamu bimenit të ka, Allahu subhanahu wa ta'ala e din mos mirë se kush është më i devoqëmi, pra askush mos pretendoj se është më i mirë se tjetri. Pse? Sepse Allahu subhanahu wa taala është më i diçmi për atë që është më i devotshëm. Atë do ta vërtetoj puna jote, atë do ta vërtetoj se si do dalësh para Allahut subhanahu wa taala. Dhe thotë dashmija sallallahu alaihi wasallam, "El muslimuna ikhwa, la fadla li ahadin ala ahadin illa bit taqwa." Besimtarët muslimanët janë vëllezër. Nuk ka, nuk është më i mirë askush ndaj tjetrit, vetëm se me takvallët, vetëm se me devotshmëri. Ai është më i miri, ai do jetë në gradën më të lartë tek Allahu subhanahu wa taala. Vëllezër të dashur, i dashmijon sallallahu alaihi wasallam, çfarë i ka thonë farefisit dhe familjes vet? I ka thirrë dhe u ka thonë, punoni se nuk kam çfarë të bëj para Allahut subhanahu wa taala. Dhe çfarë thotë edhe tjetër, mos të vinë njerëzit me punët e tyre dhe ju të vini
me farefisi, që unë jam prej farefisit profetit sallallahu alaihi wasallam, unë jam prej këtij farefisi. Njerëzit vinë me punë të mira, e ju vini me farefisin. Mos u mundoni dal para Allahut subhanahu wa taala se ti je më i pasur, se ti ke taref më të madh. Jo. Munoj që dalësh para Allahut subhanahu wa taala me sa më shumë vepra të mira. Të gjithë janë prej Ademit dhe Ademi është prej Balte. Nuk ka mirësi dhe nuk ka dallim prej tyre. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam kur është pyet për njeriu më të mirë, khairun nas aqrauhum wa atqahum lillah, më i miri njerëzve është ai i cili lexon më së shumti librin e Allahut dhe ai i cili ka më shumë frikë Allahut subhanahu wa taala dhe më i devotshëm. Dhe vazhdon profeti sallallahu alaihi wasallam duke thënë wa amuruhum bil ma'ruf, dhe ai i cili i bindën urdhëresave të Allahut subhanahu wa taala, wa anhahum anil munkar, dhe ai i cili i largohet më së shumti ndalesave, wa awsaluhum lirrahim, dhe ai i cili i ruan sa më shumë lidhjet farefisnore. Pastaj ndyll Allahu subhanahu wa taala ayetin duke thënë inna Allaha alimun khabir, me të vërtet Allahu subhanahu wa taala është më i diçëm për çështjen tuaj, është më i njohur me punën tuaja. Prandaj udhëzon këdo, fal këdo, dënon këdo. Prandaj nëse ne duam mëshirën e Allahut subhanahu wa taala, atëherë le të mundohemi të punojmë sa më shumë dhe të jemi sa më shumë të devotshëm. Nëse ne duam që të jemi të përzjedhurit tek Allahu subhanahu wa taala, atëherë duhet më qenë sa më të devotshëm. Do të dalim me sa më shumë punë të mira, jo vetëm kaq, por se të ruajmë punët tona të mira nga një vepër tjetër e cila na i fshin. Dhe kush janë ato veprat që na i fshin edhe punët e mira? Ato veset e liga që përmendi Allahu subhanahu wa taala në dy ajete më sipër, gibeti, përfolja, dalja me muslimanin, me i vënë emërtime ati, me i gjurmu të metat që ka, të gjitha këto vepra, t'i shfuqizojnë ato vepra të mira, ato punë të mira që bën robi, edhe dhe për Allahu subhanahu wa taala i falimendu dhe i shveshur nga sevapet. E lusim Allahu subhanahu wa taala që të na japin edhe për mirësive dhe begative të ti. E lusim Allahu subhanahu wa taala që të pastroj zemrët tona. E lusim Allahu subhanahu wa taala që të ngrej gradat tona në xhennet. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.